15 subjekte private janë gjobitur nga autoriteti kombëtar i ushqimit në Kukës. Gjobat erdhën pasi janë tregtuar ushqime të skaduara ose nuk janë plotësuar kushtet higjieno-sanitare për produktet me origjinë shtazore. Eksperti AKU-s shpreh se kontrollet do të vijojnë intensivisht deri më 31 dhjetor. Gjatë këtyre inspektimeve janë kryer inspektimet në gjitha njësitë e tregtimit të ushqimeve me shumicë dhe pakicë në gjitha produktet me origjinë shtazore dhe jo shtazore. Janë vendosur gjoba në disa subjekte të cilat nuk kanë qenë përputhshmëri me kërkesat dhe kushtet e ligjit. Gjobat kanë variuar nga 10.000 deri në 30.000 lek. Kërkesa e konsumatorve për blerje është më e madhe para festave, ndaj kontrollet e AKU-s në Kukës do të vijojnë edhe në tregun e gjës së gjallë.